Monday Soccer, zonja do trimi mbroma, e në proces, një proces sportiv këj të hënës i cili dedikuar totalisht derbit. Ne jemi këtu me miqë të antë përreshëm. Mi mbroma, Jupi. Mbroma. Aspekt derbi, ke marrë dhe ti? Gëzim sinemati në formën e timët mi mbroma sinemati. Marina Vjolca, ka shtuar 50 gram. Po ti, ku si pas lajme më të fundi, si pas lajme më të fundi. Ja, gënjen njëri u këtu. Mi mbroma dhe mirë se erdhët në ekranin e Top Channel, sigurisht në pjesën e parë do të fokusohemi tek derbi, vetëm e tufën, pas pak do të ndjekim reagimet e protagonistëve të ndeshjes, po jo vetëm kaq, do të fokusohemi edhe te kampionati shqiptar, tek ndeshjet e tjera, dhe mbi të gjitha do të shohim duelet, si ja ku është dhe tufa, përshëndetje tufa, na dëgjon? Përshëndetje, po ju dëgjoj. Vetëm pas pak tufa do të marrim edhe reagimet e para. Vetëm se po ju shmangje këtyre ujtëseve fushës. Të pamë që ishën devizja. Rituali normal. Ndërkohë, ndër të tjera, do të kemi edhe përballjet e tjera për tre javët që kanë mbetur, se si do të ndahet duke se deri më tani Skënderbeu është ai më i favorizuari. Në pjesën e dytë, do të cekim edhe një eveniment tjetër. Do të jetë një ndeshje historike në Elbasan Arena, ditën e njëjtë, ndërmjet ish lojtarëve të Gjermanisë me të Shqipërisë, por pas pak do zbulojmë diçka më tepër dhe gjithashtu në pjesën e tretë do të fokusohemi tek futbolli evropian. Champions League rikthehet me ndeshje shumë të rëndësishme për gjysmëfinalet. Por para së gjithave do të prezantojmë ftuarët e mbrëmjes së sotme, zoti Taulant Balla, deputeti i Partisë Socialiste, më mbrëmë mirë se erdhët. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Edi i prezantova dhe Balla se de kur themi ka aspekt derbi këtu. Nga ka lindur ideja e këtij eventi të ndeshjes midis Shqipërisë dhe Gjermanisë, starsat natyrisht. Po. Dhe doja ta korrigjoja, nuk është të vjetrit. Quhet All Stars. Qartë. Federata e futbollit gjermane ka një praktikë konsoliduar, ka një grup 95 lojtarësh, të cilët për qëllime bamirësie udhtojnë nëpër botë për të zhvilluar ndeshje të këtij lloji. Pak muaj më parë ka qenë edhe në Prishtinë një ndeshje e tillë. Sigurisht, unë mendoj që ajo është një fest futbolli shqiptar dhe gjerman, po të kemi parasysh që unë besoj se jashtë Gjermanisë, vendi ku ka më shumë tifoza gjerman për përqindjet popullsisë, është sigurisht Shqipëria. Unë kam qenë në Gjermani para disa muajsh dhe ku jam takuar edhe me drejtuesit më të lartë Federatës Futbollit Gjermane, të cilët realisht nuk e din që në Shqipëri ka një grup madh tifozë gjermanë. Okej, okay, jo, zoti Balla, ne ruaj detajet se pastaj do flasim gjore po, gjatë për këtë. Rëndësishme është që kemi ndeshje miqësore me Gjermaninë ditën e njëjtë, po prit se ti kjo paraprin. Jo, jo, fal pak se ti edhe tifoz i Partizanit. Tani 2-2 derbi shpejt e shpejt thonë një më tani, par, jo, si do të duk rezultati? Duhet jemi sinqert. Ashtu siç isha në kafe me ju. Unë sot pavarësisht tifoz me Partizanin, kisha kam shpresuar deri në fund që do fitoj Tirana. Për arsyen shumë thjesht, nuk më pëlqen që për vitin e 6 radhazi Skënderbeu do të marrë kampionatin. Do doja që një nga skuadrat e Tiranës të merrte kampionatin si vjet. Tirana dhe Partizani u zunë me njëra tjetrën dhe Korçarët morën titullin e 6. Se mos kanë një muhabet politik të se këta s'vinë asgjë kota. Ti vos dikun e bëj gjithmonë të llogaritur ka sinemati. Vos do kujt ta marrë Tirana, s'vjen të ardhme. Vetëm gjithmonë politika e ka Bilardo, ma në 7 për 14-ën. Me gjitha të unë do të thëja këtë. Po në marrë dhe mandat në 3 radha zi korë, shurri një loj e kemi, por... Ja, ka drejt. Për kulturën e futbolit tonë, do më thënë, është shumë ironike që nga derbi del kampion e Skënderbeu. Me gjitha të përndeje në futbolit, shkon moralisht. Jo, nuk është keq, por na duhet fitoria këtë herë. Megjithatë, vlen përmendje se unë si një tifoz e zjarrit të Tiranës, pavarësisht se nuk isha prezente sot në stadium me zemër, sigurisht që kam qenë atje. Megjithatë, ku ka më bukur se sot të përcjellësh emocionet bashkë me ju këtu në procesin sportiv. E pesi bonin tifozë gjenë apo jo? Po, normal e pash, edhe tifozdiku ishte i zjarrt, por normalisht vlen përmendet se ka është përfaqësuar më së miri Shqipëria sot, por ndoshta fati nuk ishte me ne për të siguruar një fitore. Megjithatë unë uroj dhe shpresoj fitore në ndeshjet e juaja. Ka shpresë akoma ti? Ka shpresë akoma. Rëndësishme është që jemi në Zoti Hito Hitaj, trajner futbolli, më uron dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Një jetë dedikuar futbollit. Po, patjetër. Emri i Hitos lidhet me flamurtarin lavdish. Me luftëtarin. Më fal, luftëtarin. Me luftëtarin. Atë që njohim ne. Po. Sinemati, do me thënë me shok, atë të kalucit e të braus e të shokve,
Pastaj ju keni vite që jeni zyrtari i futbollit në federat. Çfarë do thotë zoti i thotë një jetë dedikuar futbollit me një fjali. Është një jetë e tërë që me futbollin nuk kam shkëputur asnjë ditë. Kjo është, domethënë nuk e di se ka suportu familja këtë. Pavarësisht vështirësitë që krijon ky si profesion. Po është profesion i bukur? I bukur, por i vështirë. Këta që vërtetojnë. I bukur, po i vështirë. I vështirë. Klodian Dura, ish futbollist, më mbrëmë mirë se erdhët. Mbrëmë. Çfarë do derbi Pam Dura? Si ish futbollist, po edhe si njëri i opinioneve të sportit aktual në vendin tonë. Pam një derb që i përligjet të gjithë pritshmëritë, si në aspektin sportiv në fushën e lojës, gjithashtu edhe në shkallët e stadiumit. Një derb të cilin Shqipëria të paktën këtë sezon e ka përjetuar më së miri, sepse përballen 4 herë në një derbi. Kjo është bukuria ose ndeshja e shtuar e këtij kampionati, sepse të tilla përballje japin atë si themi, është një reklama më e mirë për futbollin shqiptar. Më fal, Dura, se kemi ti je këtu me ne studio, po kemi tufën me ftuarin e parë, duket se kanë xhipin drejt për drejt në lidhje me procese sportive, emocionet e para që vijnë mbas derbit 2-2, një derbi jashtëzakonisht që sapo mbyll në kryeqytet, shohim se çfarë na transmeton tufa me ne xhipin. Atëherë jemi këtu para me ndërimin e xhipin, i cili ishte edhe kapiteni i Partizanit sot, por pyetjen e bëti ju, kështu që vazhdon në xhipin. Falni se nuk atë një barazim të derbit 2-2 që më shumë ndihmon pa diskutim Partizani dhe ashtu siç e kishte thënë dhe trajneri përpara ndeshjes, ishte objektivi juaj qoftë edhe barazimi. Po mirë, mund të thotë që ndoshta me barazim kemi ende gjasa me të kapim objektivin si është hyrja në Evropë. Por duhet të them që kam shumë respekt për çumën, për gjithë ekipin, sepse zhvilluam një ndeshje, një ndër ndeshjet më të mira këtë kampionat. U ndeshkuam ndoshta pjesën e parë me një gol pa fatë, do të them, ndoshta Tirana erdhi një herë në portën tonë dhe shënoi gol, por treguam me vërtet karakter shumë të madh. U kthyem 2-1, por fatkeqësisht pastaj Tirana arriti të barazojë, por me vërtet duhet të përkohrohet sepse ishte një derbi i shkëlqyeshëm, si zakonisht tifozërit ishin të mrekullueshme dhe ishte, si do them, shumë mirë. Megjithatë, një derbi ku nervat i kaluan ndoshta deri diku limitet në pushim pjesës parë pas golit aty ku edhe ju ishit protagonist. Po, kishte disa, do të them, incidente ndoshta në hyrjen gjatë pjesës parë kur mbaroi pjesa parë në veshtore, por në këto derbi ndeshje këto gjëra janë të normale sepse këtu sot ishte për gjithë luftonin për jetë e vdekje, do them. Edhe është normal që do të ketë edhe incidente edhe gjëra që janë normale në futboll nas. Atëherë dëgjon Xhipi neva apo ja komunikon ti pyetjen tonë? Po, të dëgjon po. Okej, okay, Xhipi, ju patët superioritet në ndeshje, të paktën kështu nga këndvështrimi deri tani shon pa analizuar mirë ndeshjen, po çfarë ju mungoi që ta konkretizonit fitoren? Po, do ta them që çfarë mungoi Partizanit real? Ta kish. Se çfarë mungoi Partizanit? Po, mendoj që pasi që shënuam golin e dytë, Tirana shumë shpejt në barazoj. Ndoshta të dronim, ndoshta 5 minuta do e fitonim ndeshë. Sepse ata ishin shokë dhe por reaguan mirë. Nuk e di tani, kam informat që goli dytë i Tiranës ishte nga loja, do më thonë ishte offside, por do të akoma të shojmë, sepse nuk e kam idin. Por ta këthesh një derbi nga 1-0 në këtë situatë që ndodheshim ne, ku me të vërtet luftonim për çdo gjë, për çdo top, është respekt edhe merit e madhe ekipit. Fatkeqësisht arritën ata të barazojnë, por edhe me 2-2 ndoshta duhet jemi me një fjalë të lumtur. Okej. Okay. Tufa dhe një pyetje të fundit për Nexhipin, se pjesën e parë ndoqën stadium dhe vjerë më bënte shumë përshtypje, një grup të madh vajzash në tribunë në radhën e parë që gërtisin Nexhipin, ç'ne ky tifozlik i madh, femrash për Nexhipin, bëri përshtypje. Po ato ishin, më duket, ato gocat e vogla që dolën nga me ne para ndeshës. Ja, Nexhipi vazhdoi. Edhe mendoj që ato ishin ashtu normale. Okej, faleminderit Tufa. E ka mendën te goli i dytë i ofsaidit Nexhipi, kështu. Faleminderit Nexhipi nga ana jonë, ne do kthehemi me Tufën me të ftuar të Fund marrë në Xhipi. Durët ndërprejva kërkojnë ndjes, aty ku e lamë. Jo, për të vazhduar, për të bashkangjitur dhe ides lojës që po shpjegon dhe në Xhipi, unë mendoj që më vjen kesh për Tiranën, e cila bëri maksimumin që me gjithë peripeci dhe vështirësit që ka kaluar gjatë gjithë kampionatit, më vjen kesh që nuk arriti do të që të mbante atë rezultat të pjesës parë, e cila do të jepte akoma më shumë bukuri këti fund kampionati, ose do të bënte akoma më dramatike. Këtë,
cilin do donte do doje ti Duro që të kishte Edi Tufa në lidhje drejt për drejt tani. Thuaj një emër. Nga Tirana. Një legjionar. Një që ke luajtur bashkë me atë. Po mendoj që do të jetë Bulku. Bulku. Mirëmbrëma Bulku. Përshëndetje nga Proces Sportiv dhe nga Klodian Duro në rastin konkret. Mirëmbrëma dhe juve. Mirëmbrëma dhe Duros. Mirëmbrëma. Duro, ke pyetur pyetjen e parë mos e keti për Bulkun? Normalisht mendoj vetë vat gjithçka në fush për të pse jo për t'i dhuruar atë shpresën e madhe tifozave Bardhë Blu për t'u rikthyer te titulli, por që mendoj që edhe fati besoj që ju braktisi sot në ndeshjen decisive. Nuk e di si e mendoni ju. Jam plotësisht me ato që thot Klodi, asnjë fjalë më shumë. Në fakt ka qenë një ndeshje e tensionuar, deri diku ka kaluar dhe ato limite çfarë ndodhi në këtë derbi pra. Jo, besoj se ka qenë tensionuar, se përderisa vjen dhe serbë dhe provokon mes Tiranës. Besoj se nuk mund ta përtypim dot, sepse unë e di shumë mirë se çfarë na bën Serbi, edhe nuk duhet të them fjalët që thonte ai, se e kuptoj shumë mirë edhe serbishtën, po më mirë lemë kaq, nuk jemi as pak nervozuar me pjesën tjetër të ekipit. Megjithatë me këtë barazim Tirana mund themi se është edhe jashtë gras për titull apo. Futbolli ka dhe tre ndeshje, domethënë. Është shumë e vështirë, po ne do vazhdojmë rrugën siç e kemi nisur nga fillimi deri tani. Jemi të vetmit që luajmë të vetëm dhe do vazhdojmë deri në fund. Tufa, më fal, ndal edhe një sekondë me Bulkun. Ku e shef ai provokimin e Racit? Shumë e rëndësishme kjo temë, ta shohim se ku e pa ai provokimin, çfarë momentin, çfarë aspekti? Ja, shife. I referohet pra pamjeve që pamjet që ne i shohim, i shihni dhe ju atje. Megjithatë, Ervini thotë se ka dëgjuar dhe fjalën, por nuk e di nëse do ka dëshirë të thotë diçka më tepër. Do ishte mirë ta thoshte, me që jemi këtu në lidhje për drejt, njerëzit janë shumë kurioz. Se kjo, çfarë ka kjo për te një gestis në një ndeshje futbolli? Çfarë ka më tej? Çfarë ka pa Bulku më tej te kjo? T'lutem. Do ta bëjnë siç e bën në Serbi. Se kuptoj. Okej, gzim, kene i pytje në intervjuje për Bulgu, se me sa duke ta Tiranës janë mërzitur që ku shumë për... Bulgu, ndo të pyse diska do në ka për shtypje që kërë është derbi më i ndërprerë, që më shumë ka pasur ndërprerë, se se intensitet dhe ritëm në lojë. Po, Partizani për atë pik ishte ardhë në ndeshë, edhe normale, sa po kanë shënu gollë në barazimit, vëdhëm kanë ne të shtrinë në fushë, si një ekip tjetër që lutë para dy javësh me ne. Bulgu, a mund të themi se kam mbaruar kampionati për Tiranën? Apo ka ende shpresa? Ju thatë që janë dhe tre ndeshje, po nuk e di ju si ishin i realisht të tre ndeshje, sa të vështira? Unë thashë edhe pak më përpara, ne do vazhdojmë, si që kemi nisën nga fillimit vetëm, dhe do shkojmë vetëm dherën fungë kësa lufte. Oke, e qa. Falenderojmë më tërë për kapitenin e Tiranës, falenderit. Falenderit, Bulku, punë në barë. Oke, këthejemi në Tufa në studio, Jubi, këthejemi tani ke Halli... Halli derbit, kemi pas dhe dy reagimet e para, në Gjipi dhe Bulku, si e pare di jupi derbi në kryqëtetje. Më mirë të më këshillam për më mbrava, mi gjithë dhe se më futi. Ka një problem që unë nuk pash atë ndeshje të madhe që po pide tu. Që një ndeshje mediokre, në nivelin mesatarë. Një ndeshje në basi që nuk u konsumua fare, që gati nuk u luajtë. Me ndërprerje shumë të mëdha, me gabime shumë të mëdha, me tension shumë të madhë. Përveç tifozëris, përveç atmosferës, prag ndeshje, cila është shumë rëndësishme për të përmëndër, se në basi kjo është vlera me madhe e kësaj ndeshje. Êshtë përse shikonë për Tiranë njerëz të interesuar për të ndeshje që në basi nuk ka qenë të interesuar në njerë në këto videt e fundit paktën. Pra ka rizgjuar interesin dhe ka rikthyer të futbollit njerëz të cilët i mungonin futbollit, sepse kjo është një eveniment shumë i rëndësishëm futbolistik, jo vetëm për kryeqytetin, por për gjithë Shqipërinë. Pra, kemi thënë që është një lokomotivë shumë e rëndësishme. Dhe në këto vitet e fundit kemi parë, të them drejtën, ndeshje derbi të organizuara mirë ose të nivelit të mirë. Dhe kemi parë njerëz të rikthyer të futbollit, por mendova se ishte sporadikisht njerëz të cilët interesohen për një ndeshje të caktuar, por shikoj që kjo tani është bërë një trend. Pra, këta njerëz janë kthyer përfundimisht ke futbolli. Dhe kjo është arritja më e madhe që ka pasur që vlerë që ka ky derbi, domethënë ky organizim dhe të gjitha këto që po flasin, sepse në fund fundit futbolli jon ka shumë nevojë për një lëvizje futbollistike të gjerë pra. Çfarë i mungoi në fushën e lojës për ta ngritur cilësinë kësaj ndeshje? Në fushën e lojës i mungoi çdo gjë. I mungoi ritmi, i mungoi një dy skuadra të vendosura taktikisht për të sulmuar, i mungoi
mbajtja e presionit, sepse këto janë ndeshje me tension shumë të madh. Jo. Golat gënjeni në farë mënyrë, mund të themi që... Po nuk, tani, më thua Çari mungoi, tani pasaj hynë të golat. Golat janë të fundit, Çari mungoi, pra, e fillojnë që të kjo. Janë dy gjëra. Një është, ndahet në literaturë, ndahet paniku, në cilën, i cilin nga një paniku të bën, që të shkosh në sistemin dy të mendimit, pra, në cilën ti, në gjëra të gjëra që ditë bësh bazikët futbolit dhe nuk të pengojnë për të luajtur, dhe e para pra është asfiksie, thuet, që ty, do nga tensioni i madh, duke qenë se nuk u përballon dot, gati të ikën nga frymarrja dhe del në sistemin e parë të mendimit që bën gjëra të cilat janë elementare dhe i gabon pra. Më kupton? Lojtarët e mëdhenj në nivele të larta etj etj e mbajnë presionin dhe kalojnë te kjo pra që një gjendje eksitimi e cila e bën një ndeshje të mirë të nivele të larta. Kjo ndeshje basi pati këtë që pati një sifar asfiksie do të lojtarët, të cilët basi nuk arritën të shpreshin, sepse këto janë dy skuadra më të mira të kampionatit tonë. Pati ndërprerje shumë të mëdha, pati lojtarë që nuk u shprehen, po flasim lojtarë të nivelit cilësor. Ne shikojë pas e gabim për shumë të lojtarë që nuk i kemi parë në ndeshje të tjera. Kjo po vjen. Edhe kjo mbasi i mungoi kësaj ndeshje. Pasaj të thuash që do hyjmë në analizën e secilës nga skuadrat, por të bëjmë një ndërprerje se kemi Maganin me Endi Tufën, lidhje të drejtë për drejtë, është trajneri i Tiranës, me sa duket Tirana kërkonte fitoren, ishte i vetmi rezultat që i vlente për interesat e saj të mëtejshme. Mirëmbrëma Magani. Mirëmbrëma, përshëndetje. Nuk e di si po e djuat edhe Redi Jupin ndërkohë një ndeshje e cila kishte pritje të madhe, por për sa i përket asaj që u pa në fushën e lojës nuk ju përgjigj aspektativave. Unë them që normalisht sot skuadra përveç momenteve të qetësisë në momentet veçanta, pra është shpreh mirë në fushë. Kemi shënuar parë dhe normalisht gjatë gjithë pjesës parë kemi qenë më lart se kundërshtari. Kemi godit portën, kemi qenë edhe në goditje standarde, pozicione standarde. Kemi zotruar më shumë topin, por futbolli kështu e ka në momentin më të mirë tonin, kemi pësur një gol për gabim njerëzor të lojtarit tonë që kur ne kishim topin zotrim ishim 3-1 dhe nisu nga kjo patëm dhe hapësirën mbrapa ku u ndëshkuam, ndërsa goli i dytë mendoj që ka qenë fat, pavarësisht se ishte nga mënyra e ekzekutimit ishte perfekt. Rëndësishme është që skuadra sot është shpreh mirë në fushë dhe ne kemi rrezikuar, sepse duke pas parasysh që na duhet patjetër fitoria, kemi rrezikuar disi, gjatë gjithë kohës kemi qenë ofensiv dhe me pak kujdes mund të kishim fituar lojën. Atëherë Magani, janë 4 derbi të zhvilluara në këtë sezon, ku përgjithsisht Tirana ka menduar të marrë përsipër dhe të zhvilloj lojën për ta fituar, por në fakt ka qenë dy barazime maksimumi Tiranës dhe dy humbje. Çfarë i ka munguar kësaj Tirane në derbi ndoshta dhe apo në momentet e finalizimit? Mbase është filozofia jo e mirë. Unë mendoj që kemi filozofi perfekte sepse ne futim në lojë për ta fituar neshin. Megjithatë, që të fitosh neshin duhen disa gjëra që përveç anës taktike duhet edhe ana psikologjike. Unë sot edhe sikur neve mos ishim në Kupën e Evropës për kampion, nuk do ishe për asnjë moment, për asnjëherë nuk jam i kënaqur nëse nuk e fitoj neshin në derbi. Rezultati nuk mjet të drejtë, ndërsa përse përket sot pra rezultatin e dy derbeve të tjera, ndërsa përse përket ndeshjes sot unë mendoj që kemi qenë më superior se kundërshtari. Atë nga studion nëse? Sinemati ka një ndryhje tufë. Gashi të lexohet kollaj në pamje trishtimi ose zhgënjimi nga ndeshja. Je më i zëmruar me futbollistët tuaj apo me Partizanin? Jo, nuk jam i zhgënjur fare me futbollistët mi. Do bëjë gabim qofse do thoje jam i zhgënjur. Futbolli kështu e ka. Skuadrat e shumë më mëdha se ne kanë humbë kupa e kampionate. Rëndësishme është që skuadra përgjithësi dha gjithçka mirë në fushë. Por edhe gabimet janë pjesë e lojës. Zotë Magani, a keni sërish dëshirë edhe në qofë si nuk e fitoni këtë vit kampionatin për qëndruar të skuadra Tiranës? Unë them që analizat bëhen në fund, kam një kontratë me skuadrën. Ju vetë, a keni dëshirë? Do të respektoj kontratën, pastaj në qofë se do analizohet që unë kam bërë mirë me skuadrën, atëherë edhe mund të ulemi. Unë jam i hapur, rëndësishme është që kam kaluar një periudhë shumë të mirë këtë Tirana dhe do të vazhdoj këtë deri në fund fare të kampionatit, pastaj analizën e bëjnë të tjerat se si kam punuar unë.
Në fakt, Magani, Tirana nga sezoni i shkuar që ishte në vështirësi gati për rënje, këtë vit u formua krejtësisht me shumë lojtarë. Mos është tepër për Tirana që ti kërkojmë menjëherë, ndoshta në vitin e parë, me këto përforcime titullin kampion? Unë mendoj që ju gazetarët dhe analistët e shikojnë më mirë. Në qovë se unë do mbur punën time apo të punën skuadrës, mendoj që do shfajsohem në farë mënyre. Tirana gjithmonë ndërtohet për dalë kampion. Ne kemi qenë në kushte, pra vjetë kemi qenë në ditët më të këqija të kësaj Tirane. Bashkë me skuadrën, bashkë me tifozët, kemi shpëtu të skuadrën dhe unë mendoj që edhe këtë vit kemi bërë një kampionat pjesërisht mirë, kur edhe kemi gabuar gjatë rrugës, por mos harrojmë që kemi ardhur direkt këtu, kemi luajtur shumë neshje pa tifoz, shumë neshje jashtë fushës tonë, kështu që normalisht unë them që pjesërisht skuadra dhe e kemi bërë, pra bashkë, mund bashkë me skuadrën, kemi bërë, mendoj që mbi mesatarën, por filozofia që ka Tirana duhet për herë çdo neshje duhet 3 pikë, duhet të dalë kampion. Kështu që normalisht mendoj që t'ia lej analistëve dhe drejtuesve dhe njerëzve të tjerë që merren me këtë punë se si është shpreh Tirana deri në këtë moment. Endi okay, kemi dhe një ndryrje të fundit. Kemi në studio një legjendë futbollit, zotin Hito Hita, i cili do të bëjë një ndryrje për Magani. Hito. Gjashtë më mërma. Më mërma profesor që e ka shumë i freskët sonde. Faleminderit. Unë do të thoshe që urimet më të mira nga ana ime për rezultatet e arritura me një ekip që është formuar brenda një viti. Pavarësisht se njerëzit duan kampionate, duan kupa, por në fund të fundit, periudha e formimit të një ekipi nuk është kaq e shpejtë dhe rezultatet nuk kanë kaq kollaj. Ndryshimi midis jush dhe Korçës, sepse ekipi Korçës është më i konsoliduar dhe ndërhyrjet kanë qenë mjaft të pakta nga një kampionat tek tjetri, ndërsa ju e keni reformuar ekipin nga e para brenda një viti. Kështu që unë të thoshja urimet më të mira për rezultatet e arritura dhe për frymën që keni futur në ekip. Faleminderit profesor për komplimentin. Pavarësisht nga rezultati, sepse nëse do futesh në brendsinë e ndeshjes, kjo ka gjëra që unë drejtoj për një vit e gjysë. Duan rezultatet, unë të falenderoj sepse ju jeni pjesë e futbollit, gjatë gjithë kohës keni qenë trajner, na keni trajnuar edhe ne, edhe mu bashkë me kolegët e mi, por një gjë kam që jam i qetë dhe jam krenar me punën time, që unë këtu të paktën në Tiranë dhe kudo që kam qenë, nuk jam futur asnjëherë në fushë lojës për ta barazuar ndeshin. Jam futur në fushë vetëm për ta fituar ndeshin dhe kam rrezikuar. Okay. Magani, mos u largo të lutem se kemi rast që kemi lidhje me ju, kemi akoma edhe dy pyetje. Një vjen nga Klod Duro dhe tjetër nga Sinemati. Duro i pari. Ngri pak zorin. Edhe zoja Maganin sepse mori Tiranën vjet në një moment vështirë ku askush ndoshta nuk kishte besimin dhe forcën për t'u afruar. Dhe mendoj që edhe këtë vit me gjithë uljet e ngritjet dhe me gjithë peripecitë që ka kaluar në kampionat shumë të vështirë Tirana, ishte deri më sot në garë për titull dhe është akoma, matematika e mban lojë. Dhe në këtë aspekt ka një merit jashtëzakonshme. Por çfarë do të pyesi? Kurse pyetja ime konsiston të paktën ty vetëm për ndeshjen e sotme. Vura re diçka, domethënë nisët lojën me tre mbrojtësa, domethënë me Bulkun mbrojtës lir dhe me Muçën dhe me Muçën dhe Currin në qendër të mbrojtjes dhe me dy sulmues në midfield si Bakaj dhe Morina. Dhe shumë mirë pjesa parë ju dha të drejtë dhe unë shpresoja dhe isha shumë optimist që do të bëheshe më e lehtë akoma në pjesën e dytë për ta menaxhuar këtë rezultat. Nuk mendua që të kalonte edhe pak koha për të ndryshuar diçka ndoshta në sulm, apo kishit besim që edhe me këtë lojë do të arrinit që të ta merrnit fitoren? Po pa tjetër, kjo është një gjykim mendoj. Është gjykimi mirë. Unë po të them vetëm kaq që po ti referohemi golit parë, neve kemi humbur topin mes fushë, kur skuadra ishte për të dalë përpara, sepse gjatë gjithë kohës kemi qenë gjysmë fushën kundërshtare dhe në një moment që humbëm topin patëm disekulibër mbrapa mbrojtje dhe morëm golin e parë. Ndërsa për sa i përket golit dytë, sepse normalisht unë nxorra lojtar që të krijoj fare ekuilibrin mbrojtje, sepse loja ishte 1-0, po e morëm golin shpejt, dhe normalisht pastaj ne duke pas parasyshin e duhet fitoria, nuk ndryshuam dhe ndryshova vetëm fund fare kur mendova që Bakaj, sepse ka luajtur dëmtuar sot, Bakaj bëra ndryshim me Bakajn dhe futa një mbrojtës
për nga krahun e majtë, sepse mendoj që edhe mund të ishin ndryshuar përsëri. Jo, për këtë fakt, Gashi, prandaj dhe them, sepse Kahata ka bërë një pjesë parë për mendimin tim shumë të mirë, si mbrojtje dhe në sulm, dhe mendoj që arritë, do më thonë që të merë një të maksimumin pjesën e parë. Dhe pavarësisht, ja thashe dhe Bulkut, ju keni meritën se keni bërë një ndeshje për mendimin tim të mirë dhe e përballuat si nga anat psikologjike, gjithashtu dhe në fushën e lojës. Por, mendoj që dhe pak fati ju braktisi sot në këtë ndeshje të rëndësishme, ku të dy golat, po ti shifni me vëmendje, vinë nga dy të themi krosime, nuk janë direkt në portë, si më thonë. Dhe e kam në aspektin që po të vërsh re golin e barazimit. Gol i dytë që shumë i bukur. Është një gol mbrapa shpine ku Kahata, siç e that dhe ju vetë, ishte me vonesë në mbylljen e diagonales. Nuk e di a ju lek jo një shije të keqe në këtë ndeshje. Po, edhe gabimet janë pjesë e lojës, edhe fati është pjesë e lojës. Vazhdojmë me portierët e Tiranës, vazhdim. Përgjithësi, me rezultatin nuk jam i këta interesa. Përsa për këtë lojë skuadrës, një skuadrë qofse nuk rrezikon, nuk mund ta marrë dot fikshin. Unë këtë e kam filozofinë të punës time dhe normalisht gjithkohon me një skuadër që kam mentalitet fituesi, gjithkohon kemi punuar me lojtarë që gjatë gjithë kohës besojnë deri në fund, por në të njëjtën kohë duhet të jenë më të qetë në momentet caktuara siç ndodhi dhe marrja e golit barazimit. Magani është ndërhyrja e fundit fare se dim që ju kërkojmë mirëkuptimin që po ju mbajmë aty sinemati. Shpejt ta lëmë të qetë Magani. Gashi para jush ishte në intervistë Bulgu dhe e theksoi dy herë. Kemi qenë vetëm, do shkojmë vetëm deri në fund. Është aludim që kampionati nuk fitohet pa leanca, pa dashuri. Po tashi nuk takon mua që të flas për sa i përket aleancave dhe dashurive Gzimo. Un po them vetëm diçka juve që fjalët që ka thënë Bulku janë të gjithë vërteta. Analizat i bëni vetë ju se pse janë të vërteta. Po të hy analizave, mendoj që kam shumë për të thënë. Duhet 2-3 orë që të merrem me ju. Por unë po them që Tirana këtë vit ka bërë një kampionat, unë nuk po them të shkëlqyer, sepse them të shkëlqyer tifozët e Tiranës dhe gjithë klubi i Tiranës do të titullojnë kampion, dhe është normale. Por mendoj që ka bërë një kampionat të pëlqyeshëm, kur nga mënyra se si në erdhën pra vjet, mendoj që skuadra ka për ligj edhe investimet që ka bërë presidenti Dedi Kupra. Magani, të presim në studio me xhaketën me kollare, ashtu siç vjen ti ke procesi për ta bërë bashkë këtë analizë. Faleminderit, patjetër. Natë mirë u pashim, faleminderit. Po çat ditë. Ndoshta do të jemi me trajnerin e Partizanit. E kemi direkt e kanë më vonë në lidhjen tjetër. Ne kthehemi në studio për të thelluar atë që u pa. Taulant. Si e pe ti se po dalin gjërat lezetshme, jo loj pas kuintave, jo Tirana duket që është pak kënaqur, kërkon të fitore sot. Po e diskutonin pak edhe kjo historia aleancave, nuk po hy në detaje kush janë aleancat, por realisht ka disa aleancat cilët ne i njojmë, i dim, dhe prandaj kur hyra në fillim në emision, ose kur e tham që pari, do kishe qenë mirë si kur, le të themi, Tirana kishe fituar sot, jo një loj aleance me Partizani, sepse në derbi s'ka aleancë, por sigurisht që do kështë qenë mirë për kampionatin. Tjetra që do doja toja është që kampionatin kam baruar, dhe shmo djetë kush është kampion. Mendojnë që Korça e doli në bandhe këtë edicë. E vetë me histori e kampionatin dhe është kush do ju në UEFA League, do më thënë, do ju edhe Partizani për shkak se Kuksi e merë, nëse Kuksi merë kupën, apo do ju Laçi nëse Laçi fiton në në kupën dhe hynë vetëm Tirana dhe Kuksi dhe Partizani ngelet jashtë. Kjo është realisht dilema e vetë. Dhe këtu do të them dy gjëra. Para dy vitesh, Shqipëria bërë një hovë shumë madhë në kupat e Europës, po të kemi parasysh historinë e Skënderbeut dhe të Kuksit. Të dyja, sëpse dhe Skënderbeut ishe një hap largë edhe Kuksi që. Tani, po të kisha bërë një pyetje për atë trajnerit të Tiranës, dhe kisha thënë, ore, me këtë grup në kupë UEFA më mirë më shko. Do më dhënë se s'ke asë një loj shansë. Me këtë ndeshi që pashë. Vlen kjo pyetje dhe për Durën? Vlen kjo pyetje dhe për Durën? Shpëtim Durën? Se kemi lidhje drejt për shpëtim Durën. Partizani, po, doja bëj. Partizani ka një histori, do më dhënë, me këtë grup lojtarësh ka 3 vjetë. Ky me këtë grup lojtarësh një vit ka dhe, do më dhënë, sigurisht nuk është se pritet në gjë madhe,
presidenti klubit apo presidenca si e ka të organizuar Partizani, do ishte mirë që në UEFA League, sepse me ca ekipe kot që të binë UEFA League, mirë është që të bësh historie. Po ta kesh më të thjesht. Po ty është pak në 2-3 edhe. Është një logjikë. Edhe në aspektin financiar, se tash u haqajm hallin presidentëve të klubeve sepse në këtë kampionat ku nuk fitohet shumë, të paktën UEFA League me po ecë 2-3 etapa nxjerr shpenzimet e vitit. Përshëndesim edhe një herë Endi Tufën dhe mikun ton Shpëtim Duro, i cili ne kemi lidhje drejt për drejt në proces sportiv. Mirëmbrëma Duro. Një pikë që ndoshta do i vlej shumë Partizanit për Europën. Ta tre një pikë pra që do t'i vlej shumë Partizanit për Europën. Patjetër, por do ishte shumë pozitive në qoftë se do të kishim fituar, ishim pranë fitores sot. Megjithatë, një pikë dhe një lojë shumë e mirë zhvilluar sot është mjaft pozitive. Profesor, një pikë kishte dhe si objektiv në fillim, më pas si rrodhën ngjarjet, besoni se meritonte më shumë Partizani apo Tirana apo gjithçka është okay me rezultatin? Patjetër që meritonte Partizani, edhe në pjesën e parë, ne kemi luajtur gjatë gjithë ndeshjes më mirë, por jemi goditur në një moment të veçantë. Dhe në pushim të ndeshjes i kam thënë futbollistëve që rrini të qetë, se po luani shumë mirë, jeni më superior se Tirana dhe do ta kthejmë rezultatin. Dhe ndodhi e situatë, na erdhi keq që ndoshkuam për një mos vigjelencë moment të caktuar, megjithëse një gol jam i bindur që ka qenë bagaj në pozicion jashtë lojë. Megjithëse Duro, rim pas që na jep vetëm 1 minutë këtu të analizojmë bashkërisht këtë që sapo that. Ftojmë të prekja ato ta kanë. Është ndeshja në këtë moment ndoshta do të kemi mundësi profesor të ndjekim edhe këtë golin e dytë ndoshta që ne ta ndjekim bashkërisht, ju e shihni monitorin tuaj aty, ne ndjekim drejt për drejt në Top Channel për çështje sportive. Është momenti. Ja këtu nuk duket mirë. Ndoshta do të kemi mundësi të rikthej edhe një herë. Ja ta rikthej edhe një herë. Ta rikthej edhe një herë dhe këtu kemi edhe Bujar Pregjën, i cili e ka parë të përsëritur disa herë këtë rast. Këtu nuk duket mirë. Është pozicioni më parë? Po, pozicioni në momentin ku ka marrë topin Kërçiku i ka qenë 1 metër pozicion offside. Bujar, mi mbroma se nuk ke përsëritur akoma shqiptarët. Unë e kemi parë rastin. Do të shohim disa. Kemi diskutuar faktikisht dhe unë mendoj që pozicioni i topit ka qenë në vitet drejt me lojtarin e Tiranës që ka shënuar golin. Mendoj që kemi pozicion të rregullt. Nuk keni plan. Shikosh bagaj. Shikojmë lojtari i Tiranës e ka topin përpara. O Bujar, se s'kam qenë se o Bujar. Si jam edhe i lodhur tani. Në momentin do të shikohet aksionin në momentin ku ka pasuar topin në pozicion anësor. Në pozicion anësor do shikosh shumë qartë se është shumë më i avancuar bakej se Kërçiku. Do ta ktheni aksionin shumë më mbrapa. Ja ta shohim nga fillimi edhe një herë. Në momentin e pasimit të drejt Kërçikut. Në këtë pozicion. Në rastin e parë nuk kemi pozicion jashtë lojë. Tani Kërçiku, po Kërçiku pra po thot pozicionin më mbrapa. Edhe pak më mbrapa. Kërçiku që kroson topin apo jo? Kthej më mbrapa. Jo, lojtari që edhe çik. Jo, mos është pozicion. Nuk kemi të bëjmë pozicion jashtë lojë në këtë pozicion. Pozicioni i Kërçikut është i rregullt. Shive shiku kush ai. Ai nuk ka fash Kërçikut që bagën në këtë pozicion. Që ka shënuar golin. Është në vit të drejtë me topin. Kthej prapë mbrapa Bujar tash. Kthej prapë, tash këto janë gjëra që shikohen me sy, mos e kuptoj. Prit, më mrapa, pak më mrapa. Kur niset topi, Pak më mrapa. Nuk ka problem, me tjetën pozicionin e shnuaj baka në këtë rast, nuk dënohet të pozicion. Stop, aty, stop, stop, shikoj e baka me Kërçikun. Por çfarë problemi ka? Baka së s'ka lidhje. Çka nuk ka lidhje me topin? Loja luhet këtu, ke ishte gjasta. Baka topi vjen ke Kërçiku dhe nuk kemi të bëjmë pozicionin e shnuaj në këtë pozicion. Mos është qartë, dëgjoj. Qa doni se kujtoni se Bujari ka konflikt interesi, është punojë se federatë, normal që do dëmëroj arbitrët, asë mos e nuk e vlem e diskutu këtë më. Falemderi që ma kujtove, zoti Duro, por do të slasim konkretisht se qëfar pozicioni ka Kërçiku. Nuk dënohet pozicioni i bagaj në këtë rasë, sepse topi është e Kërçiku. Dhe nuk kemi fare pozicioni ashtu e. Po bërë të një aktiva i në vazhdimin e aksionit, mos bërë të aktiv. Mos e bërë aktiv pozicionin ati. Absolutisht, nuk dënohet pozicioni parë. Nuk dënohet pozicioni i parë. Ai është pasiv dhe nuk ka shkuar topi. Tani në pozicionin e dytë, në pozicionin e dytë topi është në vit të drejtë me Bujar. Po duro si gjën. Kam qenë pas ndeshjes me një gjyqtar ndërkombëtar, jo shqiptar të huaj, dhe ka parë disa herë pozicionin e bakajt, nuk po e them emrin, se është gjyqtar shumë i njohur, dhe ai ka përcaktuar bakajn në pozicionin jashtë loje. Duro që duhet ta thuash emrin që ta dim se kush është ky gjyqtar që vjen Çavan Stafa shef deshë. Nuk mund ta them. Kush ishte? Jo, nuk mund ta thot. Një gjyqtar i huaj ka ardhur nga jashtëfi për të parë derbin sot. Okej.
kam një pyetje të parë dhe një tjetër. E para është që ju gëzuat aq shumë golet Mazrekës sa ju kapi Tirana duke u puthur. Pse është? E dyta, Glimu ka bërë një gabim? Kam bërë një gabim? Po nuk ka mundësi tash ti në ndeshjet derbi të merret brenda 1 minute të merret goli për një herë. Nuk them se kam bërë gabim se kam puth, por kam në kuptim metaforik është se kam puthur. Po gjendë sa që përgatit direkt brenda 1 minute në ndeshjet derbi, them që pra, Glimu më fal pas më bë gabim. Të kërkoj falje. Po ti sikur ke humbur tani më dhatë. Mirë, mirë, mirë. Të kërkoj falje pra që mirë, pra atë gabim që pasëm bërë. Mirë, faleminderit që kërkoj falje. Pyetja e dytë është kjo. Unë them, domethënë kjo është nga ato derbi që dhe katër gola nuk mjaftojnë me shpëtuar nderin përmbajtjes. Nuk e di çfarë mendimi ke. Se do jo. Edhe një herë pyetin në Gzim. Lutem Gzim. Kjo ndeshje është nga ato derbi që dhe katër gola nuk ja shpëtuan nderin përmbajtjes së ndeshjes. Përmbajtjes lojës? Përmbajtjes ndeshjes. Shënë si ka, do më, vare qa kënd vështrimi e shikonti, mu më përqeu loja e skuadrës, lujtëm kundrejt një Tirane që pretendote për titullin kampion sot, e kishte jetike, akoma më shumë i gëzohem, sepse 4 takime këtë sezon me Tiranën nuk ka umbur as ndeshje, dhe them që i bi skuadrën më e fortë se Tiranën, bazë rezultatëve, duke patur parasysh sepse Fati ndihmon një herë të doptin, jo 4 herë. Okej, okay, duro. Si do qoftë, ne të falenderojmë, ata ulën, po ka një ndryrje. Me që nisa të atë të Europës, thoshta. Po, këtë keni në plan të bëni ndonjë blerje nëse hynin në UEFA League? Të dëgjohem, të dëgjohem vëmendje zoti Balla, sigurisht folë si trajner. Jam tifoz i Partizanit, prandaj. Jo, folë si trajner dhe yeah. Them me korrektësi, sepse është një skuadër që u ndërtuar rishtas këtë sezon. Të ndrohet 90% e skuadrës, nuk është shumë e lehtë. Megjithatë, unë them me bindje, e kam thënë në shumë intervista sot, ne jemi skuadra më e mirë pas Skënderbeut dhe në përballje direkte si me Tiranën dhe me Kuksin jemi superior dhe jam krenar që Skënderbeu është skuadra më e mirë se ne, sepse është skuadër kampione dhe ka vite që është ndërtuar. Biles kam edhe unë kontributin, jam shumë futbollist që qysh në vitet e para që unë jam shpallur kampion, e sot e kësaj dite luajn akoma. Kjo tregon që skuadra do kohën e dur. Në qovë okay. Se Partizani këtë vit hynë në Kupat e Europës, mbas një dekade, mbas shumë probleme që ka kalu Partizani, dhe jetë mjaft pozitive, dhe sigurisht nuk do të ndrohet 90% e skuadrës, por një 20% me elitar cilësor që ta ngrejë skuadrën në nivele më të lartë. Okay. Duro, të falenderojmë për këtë ndryrje. Tuva, kam përshtypjen se po i mban të ftuarit ke zona ku kalon ajo zorra me ujë të ftohtë nga mbrapa. Mi spostoi çikse mi lagë të gjithë. Jo, kjo bëri xhiron, arriti tek duke ne. Po kam përshtypjen që edhe dritat janë drejt mbylljes dhe faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje. Duro, të falenderojmë për gjafojmë në studio dhe faleminderit të gjithë e edhe në veçantë Gzimit. Po më i qeshur do të jesh ti më por se afrojë pesë Tiranë sa të kanë fjetë gëzuar sot. Sa i madh. Okej. Tufa, falenderojmë, nuk e di, kemi lidhje tjera me Tufën apo jo? Tufa, kene gjithë fundit që të lëmë dhe ty të qetë? Kam përshtypjen, vetëm ndojnë punoj stadiumi. Ok, jo. të falenderojmë, falenderoj dhe drejtorin, zotin Prodani, për këtë mundësin që në ka kryuar dhe të presim në studio. Kthehemi këtu. Kemi kohë dhe për një analizë shkurtër. Duro. Do të shtojë për Partizanin. Sepse normalisht, Duro është normalisht pa që të ikë një fitore nga Duart me atë gol, por që realisht, Me pamjet që kishim, mund mendoj që goli i Tiranës ishte plotësisht i rregull, sepse Bakaj në momentin e parë është në pozicion jashtë loje pasiv. Po. Dhe në momentin që vjen topi nga Korçiku, ai është mëse në vit të rregull për të shënuar golin. Kështu që unë mendoj që nuk ka ndonjë paqartësi këtu dhe mendoj që këtu në fakt ka dy mendime për golin, se kam përshtypjen që Balla dhe Sinemati mendojnë ndryshe, mendojnë që pozicioni Bakaj bëhet aktiv. Jo, mirë. Por, ti keni mendime. Ajo që thot Sinemati do ta bëhet aktiv. Ka logjik për shembull që Bakaj që është atje, mbas një veprimi bëhet aktiv. O Gzim, mund ndytësh po Gzim, o Gzim. Jam një specialist i se nuk është durë specialist i arbitrimit. Informacionet për sa i përket. Kjo punë, kjo informacionet e ardhura të marra nga grupi i arbitrimit janë kaq të shumta dhe kaq intensive, saqë edhe ne që jemi aty nuk i kapim. Dhe për shumë herë pyesim bujarin dhe kolegët e tij për rastet, shpjegim rastesh. Një nga ato rastesh që ta sqarojmë rastin konkretisht. Në këtë pozicion nuk dënohet Bakaj për pozicionin e tij që është, sepse topi nuk është fare tek Bakaj dhe nuk ka më pozicion pasiv. Ju e dini që ka ndryshuar rregullorja e futbollit,
prit dhe shiko. Edhe në rast se topi do të shkojë atje ke Bakaj, që është pozicion ashtoi dhe Bakaj nuk e prek topin, po do të zihej lojtari tjetër mbrapa, ta prek Bakaj nuk do të dënohet prapë për pozicion ashtoi. Kështu që në këtë rast nuk kemi të bëjmë fare, unë nuk e di kush ka qenë arbitri i vjetër. Kurse këtu ke topi që edhe këtu nuk ka pozicion. Që ndoshta nuk është i më i interesuar për ndryshimin e rrugëtorit. Kështu që në këtë pozicion nuk dënohet. Por pozicioni ashtoi mund merret vetëm në këtë rast kur është topi që shkon ke Bakaj. Vetëm këtë mund të diskutojmë ne. Jo momentin e marrjes topit nga Kocsiku. Okay. Kurse në momentin kurse, në këtë moment unë mendoj që topi është në vit drejt me Bakan, edhe në këtë rast nuk kemi pozicion ashtu. Okej, okay. Mos lëviz pregja, ti e sqarove si duhet. Do hym pak ke një analizë më e thellë profesor Bashk për Partizani, marrin vetë vetë skuadrat. Një analizë e shkurtër nga ana e Partizanit. Kjo si ndeshje? Rezumen. Kjo si ndeshje ishte një kartolinë e bukur për futbollin ton në aspektin vizual. E përgatitur shumë mirë nga tifozët dhe nga media. Ndërsa ekipet për mua, lojtarët, duhet të ishin treguar më eficient në zhvillimin e gjitha veprimeve për 90 minuta që. Partizani faktikisht pjesën e parë ka luajtur shumë mirë. Dhe pësoi një gol në një moment që nuk duhet ta pësonte golin e parë. Po, profesor, pasaj... një sekundë edhe ke një pankartë që është realisht diçka jashtëzakonshme. Musta, Sheu, Resmia dhe Pano, janë katër legjenda të kësaj. Dhe këtu kemi një prind dhe një fëmijë, ku prindi i tregon fëmijës ja se nga vim ne. Ja çfarë përfaqësojmë ne në kulturën e këtij vendi. Është ajo e kartolinës që ju tha pak më parë. Patjetër, patjetër dhe për sa i përket Partizanit, meqë okay. Unë nuk komunikova me timin. Partizani zhvilloi një lojë shumë të mirë. Dhe këto lojra Partizani ka zhvilluar dhe gjatë kampionatit, por Partizani i ka munguar cilësia. Momenti dhe u dëmtuar në dy raste ku tregoi mungesë për qëndrimi. Në sulm, momente të veçanta që humbi disa raste, por edhe në mbrojtje nuk ishte shumë efikas. Pra Partizani është një ekip që luan fort, por në momente të veçanta kërkohet më tepër inteligjencë për të realizuar qëllimin. Okay. Që ka, kaq. Duro po? Jo, ishte e mirë ta kapni pak dhe nga ana taktika të futbollit që vjen në fush. Ne po ne, nga që kemi këtë pjesën e parë të ngarkuar, bëjmë një pezo me mirë kuptimin tuaj, lëm 2 minuta reklam dhe kthehemi në pjesën e dytë për të hyrë më i rregull. Për të vazhduar dhe idenë që nisi Redi në fillim, domethënë për ato që u luaj që prodhua. Je dakord? Në fush. Çaj mungoj Tirana, nëse ndem një fjalë shkurt fare. Nga ana emocionale. Tirana sot paraqit mjaft mirë, por ndoshta fati si ishte me ne sot. Si ishte fati me ju? Prej ti mos e vargosen atë pjesën e dytë. Pjesën e dytë kemi shumë materiale përpos kësaj ndeshje, do të flasim edhe për ndeshjet e tjera të kampionatit shqiptar, do të flasim për ndeshjen e Saintes Gjermani-Shqipëri, gjithashtu edhe për stadiumin Lorë Bëriçi, vetëm pas pak.